Kemi ardhur në ambientet e klinikës indiane të Syrit, klinike e themeluar nga doktor Nishant Taneja, i cili për vitesh operon në Shqipëri. Kjo klinik trajton sëmundjet e syrit falë një teknologjie dhe teknike moderne dhe bashkohore. Ne i du të tregojmë në kohë reale të gjitha procedurat që një pacient kryen në klinikën indiane të Syrit, duke filluar që nga hapat e parë pra diagnostikimi deri tek vizita me doktor Nishantin, dhe nëse doktor Nishanti shikon të arsyeshme ndërhyrjen kirurgjikale. I ndjekim. Atëherë, doktor, ne kemi një paciente, për të në nga se vuan paciente, cili është problemi i saj? Është paciente me diabet. Ajo ka diabet për më shumë se 10 vjet. Problemi në sy filloi 3-4 vjet më parë dhe filloi të kishte hemoragji, të cilën ne e quajmë diabetik proliferativ. Kur ndodh hemoragjia, duhet të bëjmë disa injeksione në sy. Dhe pas kësaj, sapo të largohet gjaku nga syri, duhet të bëjmë fotokolaguimin me lazer. Ajo po trajtohet diku tjetër, klinikat të tjera për 3-4 vitet e fundit. Ajo ka bërë 7 ose 8 injeksione deri më tani. Por sa herë që ajo bën injeksion, kjo ndihmon për një kohë, por hemoragjia kthehet. Ju tha që zonja ka bërë injektimin në vite. A janë të rrezikshme nëse vazhdon të bëj injektime të tjera? Injections are safe. Injeksionet janë të sigurta, nuk kanë asnjë rrezik. Ata nuk janë të rrezikshëm, por në fakt injeksionet shkojnë dëm. Injeksionet funksionojnë vetëm për disa javë. Pra, nëse kapilarët rrjedhin gjak për shkak të diabetit, duhet të bëjmë lazerin për të ndaluar burimin e gjakdërdhjes. Përndryshe, bëjmë injeksion dhe për 1 ose 2 muaj do të jetë mirë, por hemorragjia do të kthehet. Ju sot do ta vizitoni për të parë nëse duhet t'i nënshtrohet ndërhyrjes kirurgjikale? Yes. Po, unë e vizitova atë javën e kaluar, 3 muajt e fundit, hemoragjia nuk po kalon tani. Ne kemi bërë një injekcion i cili është përgatitor për operacionin. Ne kemi planifikuar operacionin sot. Unë do të ekzaminoj dhe do të shkojmë direkt për kirurgji. Okej, okay, ju mund të vazhdoni vizitën dhe nëse mundeni të na shpjegoni disa gjëra të vogla çfarë mund të shihni gjatë vizitës. E ekzaminova me biomikroskop dhe përveç hemoragjisë në retin, ajo ka dhe katarakt dhe pterygjum. Pra, kur bëjmë operacionin e segmentit të pasmë, pra duhet të pastrojmë edhe kataraktin. Kështu që sot do të heqim lentet, së pari ne do të vendosim një lentë artificiale brenda, më pas vazhdojmë me operacionin e retinës. Është një operim i vështirë, i lehtë si mund ta profilizojmë? Për çdo operacion në sy nuk është e rrezikshme për trupin, sepse ne bëjmë operacion me anestezi lokale. Vetëm rreth syrit është si stomatologjia për nxjerrjen e dhëmbëve. Por po, teknikisht kur bëjmë operacion në retinë është e vështirë, është delikate sepse ne mund të riparojmë vetëm retinën, pra nuk mund të transplantojmë një retinë të re. Çfarë do receptorësh, çfarë do ai në gjaku që ajo ka, ne duhet i ruajmë dhe t'i riparojmë. A janë të zakonshme problemet si zonja tek pacientët që vinë tek ju? Po, pra është një rutinë për ne. Unë jam kirurg i retinës. Ne bëjmë raste edhe më të komplikuara se kjo. Por problemi është se shumica e pacientëve vinë në këtë situatë kur tashmë kanë humbur syrin tjetër, 3-4 vjet duke bërë mjekim, duke u përpjekur të shmangin operacionet. Por në fakt, nëse bëjmë një operacion të mirë në kohë dhe madje edhe para kësaj, operacioni me lazer mund të shmanget, rezultatet mund të jenë shumë më të mira. Po pse e lëm veten kaq pas dore? Pse vin kaq vonë? Kur tashmë dëmi është bërë? Unë do të thoja që udhëzimet duhet të ndiqen për njerëzit me diabet, veçanërisht ata që kanë hemoragji. Ne mund të përpiqemi, mund të bëjmë 2 injeksione nëse hemoragjia nuk kalon për 2 muaj. Quhet si hemoragji jo rrotulluese. Duhet të bëjmë operacionin, nuk mund të avonojmë këtë proces për 4 vjet duke bërë 7, 8 injeksione. Kjo vetëm i bën gjërat më keq se sa ta zgjidh atë. Okej, zonja do hynë në operim tani? Yes. Tani do të fillojmë operacionin. Okej. Okay.